Përshëndetje të gjithëve miq, jemi këtu sot për të shitur këtë restorant, restorant Daria, i cili ndodhet në qytetin e Fierit, ndodhet shumë afër QTU-s, 50 metra larg QTU-s, përballë UMB-s, në rrugën kryesore. Restoranti është prej 100 metra katror, me gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Kemi pjesën jashtë të restorantit, i cili është për familjen, për një drekë, një darkë familjare. Kemi dhe pjesën brenda pastaj, cili ka të gjitha kushtet e një restoranti. Është banaku, kemi pjesën e kuzhinës. Jo theksoj, shitet vetëm biznesi, jo objekti. Biznesi shitet prej 28 e 600 euro, 28.000 euro. Kemi dhe pjesën e tualetit, cili është mjaft i bollshëm për një restorant të tillë.